Pak muaj më parë, në këtë segment të rrugës Elbasan Prenjas, u regjistruar një aksident fatmirësisht pa pasojë tragjike në njerëz. Për atëherë barrierat mbrojtëse kanë mbetur po ashtu. Por kjo nuk është pjesa e vetme me këtë problematik. Një vëzhgim i Panorama Televizion në terren thuajse shesi i gjithë taksi nacional ka të njëjtat problematika. Është segmenti rrugor më i rëndësishëm për sa i përket kësaj zone. Autoriteti rrugor shqiptar nëpërmjet fondeve të akorduara nga qeveria shqiptare, akordon çdo vit sasi të konsiderueshme parash për ta mirëmbajtur. Por si shihet nga vëzhgimi i bërë nga televizioni Panorama, në këtë segment siguria lë për dëshëruar. Autoriteti rrugor shqiptar në varësinë e ministres së infrastrukturës Belinda Balluku nuk ka vendosur përkohësh për të rregulluar barrierat e shkatëruara përkundër bilancit tragjik të aksidenteve. Banorët thonë se ndjen të pasigurt. Po rruga është si të themun një cilësi shumë të dobët. Arsyeja është nuk është rrugë për desu me 100, si të jesin shoferat 150. Ta që janë të punësuar në këtë rrugë, duhet të përgjigjen, se marrin legun. Mungon siguria rrugore në këtë segment? Po, mungon shumë. Mbrojtësit e rrugës? Shumë. Vetë ka makinë, jakve ka makinë. Se sigurt, as 30% i sigurt. Ndërsa mbrojtësit metalike janë të dëmtuar në pjesë më të madhe të një prej rrugëve kryesore që lidh Shqipërinë me juglindjen e vendit, duke se asnjë mas nuk po ndërmerret në teren. Këto bariera mbrojtëse duhet të shërbejnë përgjatë këtij segmenti për të mbrojtur jetën e udhëtarëve dhe përdoruesve të rrugës. Por në rastin konkret, këto e bëjnë akoma edhe më të rrezikshëm sigurinë rrugore përgjatë këtij segmenti nacional. Për televizionin Panorama, nga segmenti Prenjas Elbasan, Aldo Kozarja.